Matoshi, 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 Matoshi. Unë më po në struktuo keq, gabim e se. Mirë pra, ju reaguat, dhe dhe më talita për mbyll, pas ta e ka reagimi, se është edhe topalli edhe gashi që do... Nese, ta zami, edhe pak për para zotëria Lili tha, vetë, edhe une, para ti, nese shteti i Kosovës ende nuk e ka të regullume mirë ligjin ndaj simboleve, feja islame në mënyrë decide përfundimtare dhe të perfekcionume i ka të rregulluar të gjitha normat. A nënshtrohet norma repetore apo shtetnuese? Pra edhe ndaj satirës. Pra edhe ndaj satirës. A nënshtrohet rregullave të shtetit ku jeton apo të fesë? Po cila është më rëndësishme? Që ky hoj, i cili ti e ke bërë sonte model, po i ninë Kosovës. Po. Që ky hoj, domthonë ka kërku sheriat në Republikën Demokratike të Kosovës. A? M'fal. Ky angazhohet për shëriat halmatoshi për liri civile. A kam drejt mu për dalimi një shkërën shumë i madhë, zotni i ndërum. Ja. Dalimi mu angazhu për mesjet kunder përëndimit modern, kunder i lindjes moderne, edhe lirive, themelohet njeriut e të shprejes, e të besimit. Nëmon, ju angazhoni, nëmon, e mbrodin i njeri e qonin hava, para fëmijëve. Edhe jo, edhe e kritikoj, edhe e kritikoj. E kritikoj për përçasjen e tij në raport me flamurin. Tha, është gaf. O zot realet. Nuk ka gaf. Ai është ulla në Shqipëri, aty se kritikoj unë. Po, unë kritikoj për modelin që e don me punë Kosovë Qeriotit. Ajo është çështje tjetër. Nuk ka. Më falni. Po, nuk ka. Është çështje tjetër. Nuk ka fuqi pas Allahut dhe nuk ka joshje pas shpërblimit Zotit që mua Mustafa Bajramin mundet me shtije me ndryshue atë shka i beson. Unë kush po ta nol? Po, e tash po. Ti e kit garantuar po, jo mbetë të burr për rastin konkret. Po, jo për rastin konkret, po për rastin konkret. Po, ato çka i thot për Isën alayhi salam po, dhe për Muhamedin alayhi salam dhe për Islamin dhe për xhenetin dhe për për natën e vorrit, sipas normave juridike islame është e ndaluar. A i pëlqen dikujt, as i pëlqen nuk e di. Dhe këto shprehje të tij pastaj kanë ngjall reagime të pakontrolluara tek disa të rinj. Mos më ndërprej, po të lutem. Është një hadith i pejgamberit alayhis shkoni dhe ndalni në Medor. Nëse nuk mundeni me goj, me këshill, nëse nuk mundeni me zemër. Ata të cilët nuk e kuptojnë hadithin mirë, këtë hadith e interpretojnë se unë Mustafa Bajrami, kërë e shot dikon të bonit keqe, do të me shkum janë gjithën për krahu. Jo, juristët islam e specifikojnë këtë shumë bukur. Për me dorë me menjanu të keqen i takon shtetit, institucioneve shtetnore. Për me goj dhe me këshil ju takon profesionalistve, profesionistve, hoxalarve, djetarve, mësuzve, si zotri Halili, si zotri Nezhmedini, në rafshet e veta. Ndërsa kategoria e tretë është e besimtarve normal të cilët do të ndjehen keq kur e shohin të keqe. Në asnjë mënyrë nuk lejohet si pas mësimeve islame ato shka e kanë bua ta të rinje. Siç nuk lejohet në asnjë mënyrë sarkazma në kufi të pakontrolluar të cilët i bën ky njeri dhe e kanë gjallë këtë fat. Okej, vetëm pak. Sarkazmi dhe sarkazma me juve e kanë Bajramin, me juve e kanë Me përfundue. Po, me juve e kanë. Me fjali të lutem. Me juve e kanë Bajramin. E keni fjali të më të gjata, vetëm pak. Atëre, unë kam një refren e përdori shpesh në përshkrimin e për ligjërata, se ngjarjet e mëdha që kumtojnë shumë kur nuk lidin rastisht. E kanë një përgatitje për paraprake. Të mirat e kanë një angjëll që i përgatit mirë, të këqijat një djallë. Kjo çka ka ndodhur tani në Kosovë, gjithë këto debate, gjithë këto sharje kundër hoxhallarëve, kundër njerëzve, jo vetëm për mazlamin, në përgjithësi po i duhen hoxhallarëve, është rezultat i një djallëzimi të një gazetari ndoshta të pavetdijshëm të flas mirë, i cili i nxit besimtarët. Jo, jo, është vërtet. Nuk është vërtet, më ka kalu, zonë sa diku. Vetëm pak se radhë. Vitin e kaluam, jo, mfalni fjali e kom. Po ju i keni shumë fjali, gjithë fjali do i thoni, vetëm pak sarkazm, nuk është se keni përdorur edhe ju Bajramin. Vetëm pak. Bajrami nuk është se sarkazm se ka përdorur vet në Facebook edhe e përdorni, goxha shoh. Edhe në status tonë Italia do më bë do më kop prej nati, ma jep thotë mulla mazllami sebeb e xhamati i papës i blen papës ben vet bardh. Super. Po, papa në shkruan mbi haubën e BMW-s, kështu e keni shkruar, tronditë... E që nuk është BMW?
Po, kështu edhe pastaj më kështjelo të mu se nuk ka të BMW o Ferrari është. Po, transitet Italia nga miliona e miliona komente në përjetët sociale, italianët i kanë këthyre syt ka Kosova, dhe po na imitoj. Na livdo Mulla Mazlamin ata për inat, vetëm pak. Na livdo Mulla Mazlamin ata për inat, neve livdo papën. Luft për dy titane, midis dy titanve. Edhe këtu e pas këtë... Me që o kështrim. Po, ta një mund prejken ata besimtarët? Jo. Se është edhe një fëtë, jo, nuk prekë. Me atë mendesia, mendesia italiane, mendesia italiane, nëse bazohet në krishterim, ndryshon nga mendesia islame e, për, e atyre që i takojnë fesë islame. Mësimet dalojnë. Në islam është ndaluar dhe për më tepër, une asgjo nuk kam thonën rrëth mësimeve të ungjilit. A? Botën katolike. Urdani? A o shejtor? Asgjo nuk kam thonën në kundërshtim me tekstet me gjitha të ungjilit. Me gjitha të ungjilit. Si Muhamedi. Po mëre. Dhe mjaf a përnoni ju foktin që Muhamedi ka qenë njëri? Po. E jo zot, që zot po, isko natyresht. Dysh. A pajtuash? Pa besimtarët i ka thonë zot. A bon me bus ati me njeriun? Me profetet jo, si pas mësimeve islame. A, do më honë si pas ligjeve të mesjetare të botës lindore. Jo, mre, po, Kurani është për derin ditë kiametet. Ti përmanës juridikcionin islam, farë. Ju mbytët. Nuk me përmanë Kuronin. Po, ne si juridikcionin islam për përmanë. Nuk jam kundë juridikcionin islam, po s'jom kundë Kuronin. Edhe pak se ka kërkuar blerime ka reagim ndaj Bajramit edhe ndaj Nezit. Edhe kam reagim. Po, do të vije reagim. Pas konë që ka shletë që shtojnë zotnit e ndëruar spaju edhe Mustafa, atër një profet shumë i mirë i joni, Isa a.s. kër e kanë kryzu, ka thonë falë o zësë, se s'pëdin shka po bojnë. Këtu nuk e shumë.